Cuba. Drejtuani, qa bo tjerë? Lele. Ku jeni more? Allahu ju rujtë juve kush na uron fjalë të mira po. O milet. A jeni n'terezi a jo? A? Qa botë? I sekund, braze, mrri këtu se erdha, i sekund, që mos jesh pjesë e budalliqeve, se kam ca gjona me ju thonë këtyne horrave, këtyne gangsterave të lindur. Gjagjëza, po tash duhet me tregu gjithë gjagjëza se gjagjëza shkon me gjagjëzën, si quhen të fjalët e urta. Të premten kena me nxjerr kongën për babën. Du me thonë o kongë për gjithë baballarët, jo veç për babën tem, po është kongë shumë e fort. T'i lem budalliqet, që ose do me fol për muzikë. S'ka. Qa bo tjerë? Le, pash zotin, veç mos përmendni emra kështu. S'pjellë që është se ike vrap prej këtu, pash zotin. Duhet me lënë pastaj edhe lagjen. Gjithë komentoni tersi, tersi. Gjithë tersi, tersi, komentoni tersi. Nga e jo të kundërtën tersi. O, zoti i madh. Ç'na ka gjetë e qia motër. Gjithë tersi komentoni. O, zot. Po, më po. Ma mirë le, le. Ju ka djeg shumë konga njerëzve. Edhe që ja rëp gjithë to rrëmuje, gjithë to budalliqe për se si kuptoj për ça i bëni. Po ju e dini më, ça ta bën goja, s'ta bën askushi. Jam plak brezër, bëj 40 me 15 qershor. Shyqyr zoti që e kapa 40-shën. Do i të hap byrek dhe me çela për herë të fundit, se nështë ta kapi, se kapi 40-shën. Po qa ti bësh? Qohen, qohen s'kupilqa, një të bo gjithë. A kupto për shumë, ti bëj kongë se kema asnjë diku i djeg, del tjetrit të bënd. Ta, me të thonë drejtën, këta janë rritë me kongë tona, më kupto, tash kur kena dalë në 2006, para me nuk janë kongë ta s'kupilqat. A kupto Arkimedin, ku kanë qenë këta? Më thënë llogarit e vetë, kur kena dalë në 2006, këta kanë qenë, a. kupto, këta nuk ja vlen as me i sha, a kupto se këta Nanat i kanë moshë teme, plus 40, a më kupto tashti, nuk ja vlen as me hy nga ajo pjesë, po pash dje live-in e Gangës, ishim aty, të e njekë. Edhe bani përshtypja e Bireku. Gango që ti thush Gango, Gango s'rri dot pa mu, a kupto, Gango s'rri dot pa më përmen. Gango diskuto që kena vjetë 2015-ën, ashtu në 2008-ën, diskuto mua bere, po kena vjetë dhe që s'kena bo tashi, të vegjël, e. Po që s'kena bo, a më kupto. Si rinia ku kanë qenë shoqënia të vegjël, tash të diskutojmë që kena bo, me diskutu në që ka bo Gango i ri, i bie, po të forta ka bo s'bo. Kupto. Thjesht Gango nuk rrezikote, nuk vidhte dot. Kishte bezdi me vjedh, ikte vrap. A kupto, Gango shyqyr që më ka falë, sepse e vërteta është e kam falë unë atë jo i mu, se Gango e ditë vetëm njeri që ai që nuk e ka problem për asnjë jo mund dhe e di shumë mirë. A kupto, Gango ka qef diskutoj muhabetet, budalliqe që kena bo në adoleshencë, sepse kur u rritëm më shumë nuk i ra, ne nejtëm më shumë në adoleshencë. Këto janë syze luksi, vlla, 1.3, jo, 250 euro. Edhe nuk rri dot, kështu që edhe unë Gango nuk po t'injoroj, se as unë pa të futë edhe ty diku nuk rri dot. Faleminderit që më fale, a kupton? Ta di shumë për nder, edhe të dy kemi lujt 5 kaç, mos e harro. Të dy kemi lujt 5 kaç edhe vetëm 5 kaçin s'ma ke mësu dot. Edhe derrin maç ngecja ku i dush. Kështu që vazhdo bë muzikë, ec mirë me muzikë, ec përpara, lej budalliqet, Bo lek, mos të kapin euforia y direkt në live y ti e di ça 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 bo ti e di vetë punët e tuja. Je i mirë, bo me qesh, edhe kaq, vazhdo përpara. Mos u mërzitni, puna ka pare, se o bo shumë e madhe. Ajo i muhabet ka doli nga hiçi, edhe prej ka pare t'ja qinë motrën mërën U bëhet me 40 sigurima për i fjalë, është thjesht shaka lali, nuk është fjalë koti, a më kupto. Nga fjala ka parë u mobilizu, a më kupto. O, thjesht shaka, sigur bëhet i shaka hedh në i fjalë kështu tufina, do ngelesh në timon, do ngelesh në live, shtatë kongë që ke thonë ti. I bie edhe ne të mbyllshim në shtëpi nga ça the ti. Po nuk u mbyllëm se e dishim që bëjshe shaka me ne edhe ne bëjmë shaka me ty. Qa ka pare, mos u bë budall. Ka parë për ty, kush është ai që të ty para, ça fleti, ti e njëshi. E kupto. Edhe, po, TRC e kem pas emrin vllashka. E mba men shumë mirë ti. Për ty, e kupto vllajnë tatë. Nis, për ty kena vetëm gifte, aviona, TikTok univers. jo, për kështu gjonash. Edhe... Ti e di fort mirë Gango që mu nuk ma kari për asnjonin në Shqipni. E di fort mirë, tregoja edhe këtyne. Edhe bën mirë që s'merresh me mu. A kupto? Që ke thonë, s'merr ma të së llogarisë, se ti e di fort mirë, po ta them në mënyrë konfidenciale që mu nuk ma kari për asnjë, a kupto Arkimedin. Është shumë e thjeshtë, vllaçko. Edhe luje peskaqin siç duhet. Mos u mundo me ngec dera maç askujt, ec përpara. Mos hap luftra që s'duhet me i hap. kupto? Edhe vazhdo dil prap. Ska, aty të ka ngel kaseta. Te Belgjika, te ec përpara, fokusohu, ec përpara, bë muzikë. O Hudra. Hudra a.k.a. Vole. Po qa ti bësh me këta, o vlla, shka si është muhabeti, o vlla, se ju, TikTokut, se unë, hudrat i mbajmë xhep për mësysh, këto është një shprehje shkodrane, hudrat më ta moqa i mbajmë xhep për mësysh, mos me na zonë mësyshi. Kështu që vazhdoni bëni muzikë të forta, unë i kam një dy disa në dritare, veç pres mi lëshue, po nuk i lëshoj, i kam kush ta kryn bythën, se për disa ju tregoj unë e ju gjithëve, po flas për gjithë këto. Kështu ka ardhë puna, më kupto, me që e keni lonë për muzikë, me folë veç nëpër muzika me njani tjetrin edhe veç nëpër live, po flasim nëpër muzika, mos u prekni, a kupto Arkimedi, me që e keni lonë nëpër muzika. Kështu që unë prandaj kam dalë se të kam një gjuhë të thonë o shteti, ka fol stresi, kështu stresi ka fol fjalë pa lidhje, ka pari leni shtetin, gjithmonë o shteti, o Edi Rama, o ai, o ky. A më kupto. Edhe po ju bëj thirrje për nder të familjes gjithëve. Se në qarkullim jemi na nuk nuk jena budallen se nuk digjem na për legena. Ë Leni FNSH-tër operacionalja nëpër koncerte, a jeni ju që të briti nëpër kongë, se kam me Klevin këtu, se Klevin se llogariti, asën se s'merrem me to me muzikë me Klevin. Ju tjerët, FNSH, operacionale, e qia motrën. Po ka i koha, dini si dikur, vlla, ka pas lezet grupe me grupe, shok shoqni me shoqni për ballin. Leni kot, jo, qia rob tre polic me veti, dy me veti atje, nëse në kara me bo, mu rraf me polic. Mëse që një motrën, nuk, nuk shkon e muhabet. Dini o vlla, si kishkena dalë dikur, grupe me grupe. Bravo i qoftë. Edhe, Jem tu ni shumë fjalë, vari kardishe, e pashi video, kishte hedh ai spjell që çka i Fatmiri, në koncert Magic. Se në Magic gjithë dalim knojmë Magic, ti je i vogël të shike dalë me knua. Po të them dy fjalë ty jo, Fatmir. Se ki emrin e, për moshë që ki e ki emrin fiks, Fatmiri. O Fatmir, Berdica, nga jete se ti s'ke lidhe me Dobraçin ish, se kur kam najt, e kur kam pas shkune në për Dobraç, ti s'ke pas lind hala, se ti e qefli, ke idhuj, a më kupto, edhe mos fol në emër për intrigave të robëve, a më kupto, Mos i me përmen Dobraçi ti qinë rob, se mos mi qinë rob Dobraçi, se kanë hangër bukë të unë dikur edhe unë kam hangër bukë. Po ty personalisht qoftë se ke pas me mu, ty personalisht ti qita në rob të shtëpisë më çerr kari. Se na keni bo a më kupto Arkimedin, edhe ty personalisht qoftë se ke pas me Arkimedin. Le Dobraçi, Kirasi, apo Rus, lagja Rus, apo në Perash, fol në emër tanin, o dak. Me Arkimedin, du të me fol në unë e flas në emër të Arkimedit. Nuk do, nuk dal unë te, te medreseja me thonë ti shi rob medreseja. Se di me shku edhe në Mirditë, them ti shi rob Mirditë, a di me shku e le gjendje ku rrin hutanin, s'ki pse qihesh në hudin tjetër. A kupto? Këto janë tekstet e kongës reale, vlla. Nuk e mbajt as me atë lagje, as me atë lagje tjetër. Po jo mbajt, shashtu si kam ditë me punët e mia, me njoftësitë e mia, a më kupton? Kështu është. Po më vllajo me mu e ka pas. Ky varikarsi. Po çera me janë çu varikarsi, ata kupto ti qia mote ka 22 vjeça, biroj ç'biroj. A kupto? Se s'deshëm vetë, se aty ishim, edhe kur doli nga Magicu, po ça t'i vojmë aty në të FNSH-s, se t'i zonë mirë shoqnisht, t'i tregoj unë. Ne i kemi gjithë shokë miq, po s'ja majnë krahun askujt. A je tu më kuptue si është muhabeti. Rritu dhe pak ti 22 vjeçari. Je shumë i vogël alo qet buza tamël. Unë e pres me dit po a kupto Arkimedin, je shumë i vogël ti. Jeni pilluca të vegjël ju para para babit. Kështu që funi në emër tuj, kur daç me thonë, thuj ti qinë rob filani dhe shumë rregull jena deri këtu. Jena krejt rregull, them po, ky filani më shajti mu. Po jo kunjat. Ti që në de Blaci, ti që në të Eleni ato. S'kam punë me asnjë se si unë kur jetën time s'kam fut për krahina, as për asnjë. Jam Arkimed Lushaj, me gabimet, me të mirat e këqija, për asha Allah, përveç Allah, si të rëmë kërkuj edhe, me fol herë tjetër, bëni mirë edhe ju tjerët, mos u mani në emrat gangsterave, jo, sa njoh unë, po, unë e njoh gjithër, po unë nuk flas fare, nuk dal live me thonë, njoh filan, unë i kam sekret vëllezërit e mi. A më kupton, doni luftë, luftë në pjellë të motrës, ma të mirit. Doni luftë, luftë më në pjellë të motrës, kush do të dalin përpara, pa jeni kara jo, me që keni dasht me folë edhe në live. Unë prandaj së fsheti se jam të lëviz ndryshe, a më kupton, me zër pres. Me zër jam të prit, a më kupton, me zër jam ka pres të hasna njonin. Qa bëj? Do vetë brohem, a kupton e kem vetin, se ju pres. Në çdo moment. Edhe kështu mos thesni më në për emra tjerë. Folni jam filani edhe ec daku. Jo ai ai. A më kupto. Kjo ishte për këta që janë keq kuptue. Bëni si, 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 si burra në përkonge, dilni me shtet. Unë nuk e di. Unë tanë jetën teme kom qenë kundra shtetit. Me ata shok, me ata shok, vëlla, kupto, s'marr as FNSH me më shoqëru koncert, as Renean, as operacionalin, as në një drejtorisë, as në një komisariatit, a kupto. Do një luft, luft më pjellë motrës më të mirë, kush më shpall luft? Luft më varikarsa të tonë, kush më shpall luft? A më kupto? Na keni qa kari, ju dalet ju lloj-lloj qerri varikarsa, bert njoni, bert tjetri, e marrë bëllë qira, pampersa. Edhe ne dalim me shtet, a më kupto, i kemi shok, po nuk i morim për mbrojtje, se edhe ne kena shok, o vlla, sa dush, në shtet, po nuk i morim për mbrojtje në ata, asnjëherë, shokët që janë shtet. Kështu që, e shefë gango, qa është bo? Po është bërë rromuj dali, ki kujdes. Shef qa rromuj e bëhet. O, 88-a. Jo 44, po 88-a. Faleminderit që më dhe leje me ardhë me hangër byrek në Lushnje. Kam qenë edhe herë tjera, s'kan thonë shokë që ju vjen zor që më kanë takue. S'kan qa të thonë ty, jam kupto. Se të i përtasër dhe të si e keni taku, po. Kështu është muhabeti. TRC-ja. Kështu që, që se do një me folë për llogaritje, nuk llogarit kërkush asnjonin, o... Po nga ky live që dola sonde, dola me jau shpjegu dhe gjona, se janë shumë intriga, shumë laskara TikToku, u e pe qaj boni ky, qaj, qaj shajti ky, shajti ky. Edhe unë të kam koncert, për shembull, me Gjik, do dal me Gjik, unë nuk do dal shaj. Ej, filoni, për qa, a kupto, këto i kena bona në 2009, 2010, ju skupila, pidi rubi dupshat veqet, es një para, laskarat veqet, mos u mundoni, mu kap ju tashi në muzikë me ne, a kupto, es një para, rrini për parës, a më kupto, në qofë se ty të ka djeg terror njëshi, apo terror dyshi, unë nuk të kam sha, as më thonë, kush ma po dis një qifa rafisin, a kupto, po të kam thonë, ty femna ta ma armën pa leje, Do me thonë leje, leje, do me thonë që është tekst varikarin, se femna nuk ta ma armën, femnën, armën e ma me veta, a kupto Arkimedin, jo femna. Këtu, pastaj ju deli, kush ma bën dis një qi farafisin. Qi ka trafisin e qa dush ti, personalisht, kur dush. Na, ta po shifna më na që kur do, ta po na vjen, vjen vera koncerte, nëse ta po na mbyllet, a ja, e do marrim qafë shumë njerëz, ai ka kuptu, po rrini e spjellë që boni muzikë, esni përpara, kara. Kot këta tash, dolëm na brezat e ri, shife, matu me, nuk e diti qa o baruti, i vogël, a kupto, e sa në Evo 2007-ës e ke benzin, Evo 2007-ës, a kupto. Tash ti të folim i vogël, në Evo 2007-ës ke, me ke mori Audi tjetër, vjen të astiri merr në i pjellë aty të Santana, e dim lëvizet, me hi me bon tash ti Palermo në dytë kot, me kam me qa me bon, unë e ka i bëj 40, tash i me 15 qershor, mu kape këta qera, që jam mojë, mojë, këta, këta janë, këta janë legenda, më këta ta s'din as respekt, as ta janë, ta janë spjellqa, më skupjellqa të veqet, ta kupto. Po nejse, s'po japim më rëndësi, veç ja çova mesazhin. Ja kupto. Çova mesazhin tash, si ishin do gjona mu thana, kupto. Kur kam najt unë nëpër lagje që rrinë tje, kur kam hongër bukë, a kupto, mër Skupill i vogël, që flet në emër të Braçës, dhe i kam prit një gjys dikur ata, natës që s'e ka ditë kurkush, a kupto, sikur tonë shkodran kanë hi kanë dalë me ta me njëni tjetrin, a kupto Arkimedit, kështu ka qenë Shkodra, po deshet, Hajde bëhemi shok se me di se nuk ja sheni hajrin me mu. A kupto, mos foli në emër të lagjeve tjera, esni vetëm, tha se janë intriga të këqija këto, pastaj e kuptoni, nuk bëj intriga, me i me thonë. Po desha me të shpjegu dy fjalë ty o qerë, se të kanë tjere Fatmir, se pas ke, ke dhe emrin Fatmir. O, tersi. Ec përpara, lej budalliqet se. Ta po të ndosh një tash që shohin një herë tjetër. A kupto, o me xhela, ku ka arrit puna. O met. O me xhela, këtu ka arrit puna. Që jam modën e iku zari. Byrek me mish hashim ne gjithmonë. Byrek me mish edhe dhallë merrshim gjithmonë. TRC-ja me volën e kemi hudrën. Po TRC-ja me volën. Byrek nga aty. Nga aty masanej shkojshim te thertorja, bëjshim xhiro, tregote këtu janë bo këto. Pore po, unë jam ai, unë po, pore po, bash ai jam unë. Ai që dilte tek pull, pore tek pull, po, tek pull, shpull, qa thoshe, po, nuk, i, nuk e kishte emrin Dora Klevjot. Am kuptu, pastaj, kur erdha prej Belgjike, normal që do visha aty, se edhe po t'jetoshe në fshat, në Karbunar, do visha të isha me ty Karbunar, se s'më ishim të pa një tjetër, ishim shumë ngusht, çdo gjë bashkë, edhe normalisht erdha nga Belgjika, e di fort mirë ti, i lash rrobat Tiranë dhe në orën 5 e gjysë të mjesit, jo 6, për herë të parë kur kam shku në Lushnje, kam shku te lokali i Dokës, kam thonë, ku e ka shpinë Klevioli, ma kanë tregu, kam marrë sipër e të kam zgju. Lali erdha nga Belgjika, ke qenë me marën, vllajin tjetër. Kjo është historia e dy shokëve që ta dinë për herë të parë se. Am kupto. Unë jo më, ajo shoqëria vjetër, edhe por kemi bo që ndame, po i kena bo, mos kena qenë tri adoleshenta. Kujtimet na vrasin, o Kleviol Ameti, nuk na vrasin shajtmet, jo. Po kujtimet na vrasin, jo të shajtmet. A kupto? Këto i vrasin shoqëninë, sot, kujtimet jo të shajtmet, barikarin, qa bon jo. A kupton që ose do me dit, jo që s'të llogaris. Po për nder të familjes, as fare, thjesht. Llogaritet se këta varikarsa që shajnë e hinë nuk i dinë 25 vite shoqëri. A kupton, po më unë jam ai Arkimedit që thuti në përnet ka vjetë, ka qenë mashtruse. Po më unë jam, më unë ja, ai shoku që kemi flet, e kemi ndru çorapet, e kemi ne. Po më unë jam, më unë, qa do me tregu tash, katë. Humor, I qifsha modën, i të bo mërë me këtyne me këta. A kuptë, po unë jam ai shoku, vlla, që vjetsha. Ma men kur vodha çiçën, po preqet e bilardit, se s'kishim asi lek, thash lali, po shkoj unë e bëj unë punën. S'kishim asi cent, që shkova, rrezikova, ishte po binte borë e erdha me lek. Lali e bona punën, thash unë jam, sikur shok që dalin në emigrim, sa shok si na dalin në emigrim e kanë vjedhë e kanë. Unë jam ai shoku, vlla. Po më unë jam, qa deshe me tregu? E kupto. Se keni dalë gjithë të bon gam gam gam. Unë jam ajo, edhe do jem. Po i njëjti thjesht lëvizim ndryshe tashmë. E na rrit mo eksperienca të bën mos me besu mo në asnjë, me lëviz ndryshe. Ti e di lali, a du ta ti në shpi. Unë nuk më ha kari fare, që ta dini gjithë ju, ne kam përgjegjësi, ja qi motrën ma të mirit, a më kupto, nuk më ha kari për asin me tregu drejtën, More ja qi atë motrën më të mirë, se më ka një truni, s'po na del një, që ta bojmë shembull, jerë, na kanë qa karin të dhe laskari. Po. Lali ka dalë dje prap, pa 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 pa, më ka pëlqyer se isha aty pa thjesht mos hap luftra tjera, po i them. Kushdo edhe ju që i keni shok, që rrini me të, Mësojni mirë. Ne s'kena ça i bëjmë atë njëni tjetrit me ose me ata që jena rritë, s'kena ça i bëjmë. Është e vërtetë që ja rëpt. Kur e mendon s'kena ça i bëjmë me ata që jena rritë. Po këtyne që i vjera të shi këty, kine këta, këta i laskarojmë. Më kupton Arkimedin. Kështu që me 15 qershor, për ditëlindjen time do i nxjerr kongët. Nxjerr kongën e babës tash të premten, kurse me 15 qershor keni surprizat. Po ja u them dhe datën nga sot. Me 15 qershor bëhuni gati. Nuk do dalin një kongë, as dy kongë, as tri kongë. Dalin shumë kongë datën 15 qershor. Edhe Do bëhet nami. Diss. Jo, nuk i kam dissat. Dissat nuk kalon shoqnia me këto dy dissat me edhe me të thonë drejtën se janë shumë. Një është 6 minuta, një është 3, 4, 45. Kupton? Edhe veç po i maj. Veç po i maj, po i lej aty gati. E hodhe ti sot, më gjujte ti, nesërmen do ta hedh unë. Ti tjetri e hodhet, nesërmen do ta hedh unë, po mos më thoni pastaj e ki teprue, meqë doni lojë kongësh. Del një, në qatë garin, del një, unë njof këtë, unë njof këtë, del tjetri, se karteli jem kështu karteli, kështu del tjetri, karteli i tjetrit, që ja modrën e vëllën, po kujt bëj hakare herë tek e fundit, kujt bëj rruhet kari se kush veti për mrapa tek e fundit herë, kujt bëj hakare, kur jam në punë time si bi një qa, kujt bëj hakare se kush veti për mrapa karteli, ti e di ka një funë? Nuk e dini, tash me jemi të folën dy ku i kam misit unë, po s'i kam tregu kurrë se s'i tregoj. Se të mi majtë fshetë kartelet, o budallenj. Se të mi majtë çunat s'po me i djeg, ata që bojnë për ty, e di unë kush bo për mu. Edhe nga burgu edhe nga jashtë. E kupto. S'du të mi nxjerrë asnjëherë. Prandaj kam hy me ju tregu që nuk ma hakari për asnjonin, pasha zotin nga Saranda deri në Mitrovicë, ja qi motrën më të mirit kush ka punë me mu. Një, që ta dini. Dhe ju publik ta dini. Ja qi atë motrën më të mirit nga Saranda në Mitrovicë, byrën, kush ka punë me mu. Kush më jep respekt dhe kush në rregull jena. Lali, ty faleminderit që më ke falë, e vlerësoj dhe respektoj vendimin tënd. Nuk do të vi te shtëpia, veç të uroj shëndet, qofsh mirë me shëndet. Për një gjë jam shumë i lumtur që ja ke ja dole. Dhe gjithmonë ke pas qef që ti kishe gjitha gjonat, se unë e di se ke qef vishesh bukur, të pasqyrat, ndrohesh, anej. Edhe për këtë më bëhet qefi se ke vujt shumë. Ec përpara, shijoje suksesin, dëgjo Arkimedin sa je, sa nuk je në këtë sukses, prej moment, nuk je mo prej moment je, shijoje, ec përpara, lej budalliqet, bo muzikë mirë, bo kële, vishu bukur, bëj ato tekat e tuja që ti di une, edhe Edhe ti Lali e di që as për ty Lali nuk je hakari, siç nuk të ha ty për mua as për ty s'të llogaris fare Lali, po ta them mënyrë vëllazërore Lali me që kemi mbyll punët. Sigur nuk të ha ty për mua as mua për ty. Thjesht të uroj shëndet, të kesh shëndet edhe kaq. Edhe do të mbyllim kapitujt këtu. Më 15 qershor do nxjerrim kongët. Në pritje jena. Edhe, inshallah ju pëlqej albumi. Më kupto. Keni mund çmen. Qa do? Lushnje. Lushnje. Ka djem të mirë Lushnje, o vlla, o vllezër në lehë, qa, qa bo, mileti ka, ka djem të mirë. E di unë Lushnje ju vjen gjithëve keq për situatën tonë, po ça të me bo nuk ishte Arkimedi që u hyni në këtë situatë. Po... Kështu është kjo muhabet. E bëjmë muzikë të fortë këtë ditë. KPT me KPT jam më vllai, për jetë. Njerëzit i din, KPT for life, edhe trekëndësh for life, pse me këtë do jem. Me ata që më kanë respektu do jem, gjithmonë. Me ata që s'kanë respektu, i qime e adhurojmë. A kupto. Gjithsesi, cili ka punë të veta, po, desha me jau shpjegu një dy tre gjana, se jam muhabetis, na keni qa karin gjithë. Mos e merrni me stres. Dashtë Zoti, Bëhet mirë edhe unë Lënë maraton, lënë ma vlashka se Lese Shumë gjona s'ka ndodhë se s'ka desh dikush tjetër me ndodhë për rrini mirë, pasha Zotin. A më kupto? Shokë e miq i kemi gjithë o publik. Po ne nuk përzihemi me hallet e askujt. Se njani del thot mu man filani, tjetri man filani, tjetri thot man filani, tjetri mu mu s'ma asnjani dhe nuk ma kari për asnjanin. A je tu kuptuar kimetin. Nuk kam hecën asnjëherë me në emër të gangsterave, kurrë në jetën. Kam hecë me babën tem, me miqtë e mi, me shokë që jam sot, këtu në lagje, edhe kaq, nuk kam hecën as filanin, as fistekun. Rregull o bad boy, shok e kom fishekun. Kështu që, kush të mendon veç pak, do ta provojnë, do të marrin atë që meritojnë. Nuk bëhet fjala i muhabet. Ngelet për të pasë gjithë të folë. Tash dalë sot e që tregoj që nuk më ha kari fare për asnjonin prej jush dhe nuk i llogaris fare. Për asnjë nuk më ha kari fare. Mos e rruni hiç për atë pjesë. O Nazar, ku je më Nazar, ta unë që zemrën. Qa me bo Nazar, vari karin e shef si shkoj situata. Zullumi fryet sa fryet, kur plas i merr përpara krejt, o Nazar. A kupto, zullumi fryet sa fryet, kur plas i qi motrën prap, i merrte përpara krejt. A kupto Laco që ja bëjshim? Aty kena dalë. A di pse s'i llogarisim? S'i llogarisim këta njerëz se si, si u kena bo gjo, a më kupto, vetë kanë... A më kupto. Po 40 vjeç jam e të qifë deri natën, sa me qenë, 70, aq më ka falë Zoti, tash 40 do i bëj, sa me qenë. Sa tash ta ulim ata, ta zbresim ata çojmë. Ti 40, unë jam 40, ti thu jam 40, e ke mamin plus 40 ti. Që tash ti kështu kanë shku muhabetet, tash i s'bas, i kanë mamat plus 40, mu është teme që janë nënë. E ke mamin plus 40, ju që po të pengoj që jam 40 vjeç. Po e pate mamin plus 40, thuj më shkruaj një request në Instagram. Po s'e pate, ik mos komento këtu. Po ik pra tash. Edhe i përshëndes byrazerat e mi që janë në burg të Fierit herë, në burg të Vlorës, Kosovë të Lushnjes, Zapo, Komando, edhe të gjithë ka i kena shok nëpër burgje, se kemi edhe shumë shok përbashkës të Ogango, Budalla. Edhe i përshëndetje speciale shko për vëllezërit e mi, Hasan Bege, ku janë Prishtinë, e të tanë bashkë, terror për krejt vllaçko, e di që ju kam mërzit, edhe vëllezërit nga kom do vllazën në Kosovë, do të Maqedoni, nuk kam pas rrugë tjetër veç me dalë me ju thonë që nuk ma kari për asnjonin në Shqipni, luft, luft o vëllezër, as nuk dal mo, bëj lëvizjet i kam shumë të ndryshme, lëvizim ndryshe, mezi presim kush ka punë me ne, me t'ja qi familjen një herë e mirë, e t'i çojmë për pillë motrës këta varikarsa, edhe unë jam punë teme, as nuk kam sha njeri, as nuk shaj thjesht i kundërpërgjigjem atyne që veç pak jo kam mundohet, se tashi thonë hajtë se këta s'reagojnë, po reagoj e po t'i qitën deknat, ku t'i kesh në vërë, e po të zonë këta po t'i qitën rëp, kush ka punë me mu. A më kupto? Kështu që vëllezërit e mi nga Kosova e Maqedonia, kurse i kam shumë, shumë, shumë burra, janë shumë, shumë, nuk kam aq burrni sa të rri me ta, nuk kam pas rrugë tjetër vëllezër veç drejt për drejt. Terror për krejt, njerë kem lind, njerë kem me dek, e selam pa ja fshi krejt. Mirë. Gango 44, të uroj fat, edhe Shpresoj të shifemi një ditë. Të lujmë peskaç. Kujt po i ngel derri maç. Kështu që po iki edhe une e pi spliff e pata bo gati syzet e luksit po unë jeci kam i, kam i, i ndryshim me ty nga se nuk jeci me blind. Se nuk kam sha gjithë Shqipërinë unë, kam, unë kam sha gjithmonë ata që nuk kanë sha, kam bo punë, kam ra nivel ty, një u kom këthy, kështu si që jam tash në lajm. Edhe syzet luks janë Cartierat, që ta dini jo, që kushtojnë nga një pikë sa e sipër. Blind nuk kam me dashtë e marrë, po se marrë. Kur të bohen për blind, apo e merr vesh. Unë me blind nuk e kam, nuk, nuk do marrë blind se kam sha gjithë Shqipërinë, a kupto. Blind robi bëhet kur është në asmëri, kur... Ti s'ke asë më vllaçko. Ti nuk ke vra ken, as nuk të kanë vra. Thjesht ti ke sha keq fare, aty ku s'ba mo situata, edhe prandaj ke sha njerëz me vedije, se të kam një gjujerë, gango që thoje, ata që i kam sha, i kam sha me vedije dhe si llogari, si. Dile gango pa blind, se nuk të vret kurrë sot, o budalla, të lali. Maksimumi të rrafi, nuk të vrasin. Ke fitu imunitet, Gango. Nuk të vret mo njeri. Pa mu këtë luftë dhe umbësh, ma e men që po të të Arkimedi. Thirri menjes. Tash, ja dhe modrë ty din partizan, se tash i të zbres jam partizan. Po të zbres të mami plus 20. Dit partizan. Partizan keni vërdet. Kështu që kjo është muzika, që aty ndodhë muzikë. Shumë shpejt ta po jau konfiskojnë dhe ata roje që i keni privat vesh. Se ta po jau konfiskon drejtoria, ta po heq prej pune shumë shpejt ata roje që i merrni. Shtetin që e merrni ta po jau heqin prej pune shpejt. Edhe Elbasan frate e di, Elbasan e kam pikë dobët. Kështu që kush menon vlla që më sfidon, Kam kupto. Se ne policin i marrim, po nuk i kemi roje. Am kupto Arkimedin, i kemi shok. Ata pin me ne, nuk ndrin policia aty na pa, neve në koncertu bu bu bu, ata pin e vlla, a kuptoj. I kemi shok, ne s'marrim polici me roje, asnjëherë. Se i kam pa, gango di punë të veta, se qa po gango, ka hallet e veta, a kupto. Gango ka hallet e veta, ja di dhe unë hallet, Ai s'mi di të mia, se unë s'kam aq halle sa ka ai. Edhe ai e di vetë, a merr shtet, a merr. Nuk kam punë me gangun, gjithmonë e, e nxjerri veç nga kjo gjurulldi e madhe ça po bëhet se i kemi lanë gjë, më ka falë, o vlla, shyqyr Zotit, se pa nxjerri këngë atëherë, hm, të tufina, po ka vite. Vari kari në rushë, o vlla, se kam tufinën afër, se jam të Vila Gote, të tufinën e kam 5, 1 kilometër në vjetë, thosha që ja rob të vlla, kupto. Kam edhe njerëz vdekun të tuf, në tufin, atje edhe shkoj me vizitu për shembull, i them, po më vret kush në tufin, o vlla, kupto. I hec fjala atit, i del konga mas 3 vitesh, edhe kur tham rom që e kam fal, thash, mu hoq një siklet i madh. Se normalisht shok se 27 vjet, shyqyr që më fali, a kupto vllajn. Fali, bravo i qoftë, e ka pasi burrat. Po pra, e ka bo fix. Po sa për muzikë i them, gango mos gabo, mos u bo si Tupaku, budalla. Bëj kel. Asi se kthejmë do, do të kohën mrapa, gango, kështu që mos e maj kohën mrapa, kokën mrapa, ça ka ndodhi, ça do, maja ça do ndodhi, jo ça ka ndodhi. Terror, terror, vrasje pa senzor. Unë nuk mërzitem, vjen dita kur çon televizor. I jenë mur, ora 3 e natës. Elfati. Janë i krizë me ne Zapatës. Po, këto desha me ju thonë, e di që janë të mjekë dhe nga burgjet, se shive se shumë intriga bohen edhe nëpër burgje, ju s'e keni idenë. Unë asnjëherë nuk kam intervenu, në me thonë, po ti o vlla, pse e ma këtë, apo ti për shembull kur na shate ky pse e mashin, na e dim krejt se kush fryje, kush, a kupto, dijen sot, a kupto se, si thonë, ato që ndodhin jashtë e morin më shpejt vesh në burg, po ato që ndodhin në burg, e morim edhe në vesh jashtë. Është për diqira, është anasjelltas kjo punë. Është intrigë e madhe, nga njëherë nxitoheni, ju publiku nxitoheni shumë, e kam punë, po i ka intriga shumë të forta. Më kupton? Unë intrigat s'i kam hungër kur dhe nuk i bëj. Unë po mund të më hash në besë, po më më bëj intrigë jo se ta bëj intrigën me kur e shoh që do më bën. Po në besë kur atë tjetrin s'ke ç'i bëj, ha edhe ai hangër në njëri. Gjithsesi, desha me dalë nga tema, burgjet kështu janë. Edhe në burg i dinë se ça veprime shumë bëjmë ne. Kështu që ju horrat e hip-hopit, ju që bëni muzikë tapa di badup, sikur bëj dhe unë tapa di badup, mos u përzini horrat, leni horrat punë vetë. Knoni për horrat, siç knoj edhe unë për horrat. A më kupto? Edhe unë knoj për horrat, edhe ju knoni, po mos i përzini horrat në muzikë. Leni horrat me horrat. Ju të muzikës merrni me muzikën. A kupto? Horrat leni atje se sot Ju hip vetja në qef shpejt edhe i dita po ju maron qefi, ai të më kuptuar Kimedin. Kjo vlen edhe për mu. Unë i kom kalu që nga koha Lambo, se kongëve atëherë, kom kalu më ka hyp vetja në qef, rash nga kali, qosh, vjes, po ja jap si këshill juve, mos ju hipi vetja në qef, a më kupto. O, lule shtrydhe, ti popit. Kështu që Mu nuk më përdor dot kush, as nga burgu, as nga askush, se pa komenti, nuk ka shans, a kupton. Mu më njofin e din ku jetoj, 24 orë ku rri. Do thush ti pse s'del ti kafe, dal, unë po lëviz veç në darkave dal. 24 orë jam lagje, shkoj mirë me gjimnazistat e Partizanit, shkoj mirë me lagjen, me gjithë lagjen, aty më lidhën, aty çohena, gjitha kushtet i kemi lagje, s'kemi nevojë me dal as në blok, as është kur vje vera dalim në plazh. Po i go file mos ta ço tani që sa mundën se po flasim. Atë me ecë me 100 shoka. Ja. Kështu që unë s'kam punë me asnjë, kush mendon se ka punë me mu, ja që ja të motrë mund pjellë. Kaq desha me thonë, me jau shpjegu për sonte që nuk më ha kari as për as si gangster fare, as hiq, kush mundon me më bon keq mu. Vazhdoni. Unë nuk dal as me polic, e as me blind, se më vjen turp me hy blind, e as me fare. Shofin e din lagja me qa dale gjithë. Kjo është pra e vërteta që deshe me i ditë, se shumë fismotër shkepur që nuk dim me i do gjanat une, Klevioli, tjetri, tjetri, tjetri. A kupto? Mi ndo gjanat. Ju e dini që ai e ka pjesë edhe pak humor, kur tregon budalliqet. Ka qenë, se s'rri dot e pa mi njëru, se fiks ta, nuk kam dhe dot që të kam mi njëru, normal, se s'rri dot e pa më fut mu, diku. Nuk e di si të reagoj kur takohet, kur të ta shifin a, përballë. E di unë, do dalin live, do thotë e di qa do të shtype, ty ta bëj kështu, e di unë, po, është ndryshe, çdo kush o vlla i bo planet e veta me shoqëninë, çdo kush, a kupto, e, do na shtypi me blin, gangu. Po lali, nuk hypen me blin 4-5, jo, a kupto. Kështu që rri me kom tokë, budall. O lok. O më lok. Ti du po. I që lok, jam live e lok, tani po e mbyll, ta hongsha zemrën. Erdhe ti? Po, erdha. Pa erdhe për mua? Rob t'ja tash e mbyll, se pa ardhi shoku mirë, i mik i mirë. Kështu që ja u tregova të premten del konga për baballarët, e kam boj kongë shumë të fort, jo veç për babën tim, po për gjithë ata që e kanë babën, edhe për ata që se kanë fatkeqësisht, do jetë i kongë realisht shumë e knume prej zemrës. Shpresoj t'ju pëlqej, të premten në orën 7 do ta hedh këtë kongë. Edhe po do vazhdoj me kongë të tjera. Terror Treshin do ta kem në bashkëpunim me Shfarosin. Kështu që Terror Tresh do ketë skena live, jo kongë. Mos e harroni, Stresi F T Shfarosja. Terror 3. Që ose s'besoni. Gjithë kena gjujca, gjithë kena miq, gjithë bëjnë, mund të bëjnë nërë edhe për mu. Respekte për çunat e Lipit, s'ka zemër në shpaj. Respekt, respekt për çunat. Sinqerisht respekt. Nuk përmeni emra se kushte, bashkë për që ta i shko menja i kam i shpia. Edhe... Kështu, jo mylla, unë Arkimedi, desha me thonë këtë fjalë që nuk më ha maja karit për asnjanin. Ja qi motrë ma të mirët kush hyn punë të mia. Ndash futni tritola, e ndash po e lujmë lojën pa tritola, e ndash po e lujmë kështu, e ndash si të doni. Që jam, si kam pra kuj gjabë dhe më sot, vesh jam mundu spillshat e skupillshat në për cepe, në për cepa me hynë mes, që që dushti, e me bo intriga, se krejt kush o marrë, krejt qa kanë pas e qa janë mundu me spillshat me marrë famë për shpinë teme, po nuk ka si ja fshi shpinën e familjes unë, tash jam rapa. Zene se jena në 2006, s'ka mo, jam kupto. Terror për krejt, natën e mirë, edhe e lamë kështu si që fola. Luftë, luftë në pjellë të motrës shkof kjo luftë, kush do që tjetë. Gango 88-a. Jo milet. Lali, vazhdo për para. Bëj ca këll, edhe na ço dhe neve në i këlle, kur të bësh lek shumë. Mirë. Unë tani s'po dalë se kam frikë, edhe do rri dhe këtu kur ta mbyll live-in, do rri dhe një 3 orë këtu s'të dalë. Hajde natën. Mos harroni të premten në orën 7 mbas ditës, du që të gjithë ta ngjoni atë këngë sepse realisht është këngë që kam im ngel menje, gjithëve. Edhe herë po ja thon para se ta mbylli, luftë për krejt ka thonë njoni, terror për krejt, për ideal të partisë. E kush na ka inatin ja qishim rëp të shpis. Hajde natën. Respekte çunat e Vlorës, burgu Vlorës. E dini për kë e kam. Edhe ju nga Fieri, respekte. Gjithë, hajde. Flasim privat.